Një shef kuzhiner profesionist dhe një i apasionuar pas gatimit. Ata kanë diçka të përbashkët. Cili është përbërësi sekret? Lëvizjet? Tigani? Ja. Të dy përdorin vajin e ullirit All Italia kur gatuajnë, si shumica e shefave italian që zgjedhin produktet tona për shkak të cilësisë së tyre, përmbajtjes superiore dhe shijes delikate në çdo pikë. All Italia, i preferuar nga shefat, i dashur nga të gjithë.